Iri si krye parlamentar, pra ka qeni i sakt apo i pasakt në mbledhi që i kam bajtur, por edhe si ka qeni raporti i ti me juve personalisht ose me kolegët e tjerë gazetar këtu? Sa i përket personalisht zotit Xhaferi, nga informacionet unë që i kam, pra dhe ka e që kam arritur ta kuptoj, nuk mu them që është nga deputetet që vënohet, përsi që ne dim kaluarën e ti ushtarake dhe i vazhdon ato parime ushtarake, të disiplinës ushtarake, i ka zbatuar edhe në gjitha punët që i ka bërë dhe nga kolegët, nga miqt, nga burimet ndryshme të informacioneve që janë ta nga njerëz të afërt, domethënë të Xhaferi, zakonisht domethënë 10-15 minuta para orarit të punës ka qenë në punë, e mban atë si ta them atë parimin ushtarak, disiplinën ushtarake për në aspektin e punës, sa i përket çështjes dhe raportit me mediat, me gazetarët, nga përvoja im personale, ndoshta nuk kam pasur shumë nevojë ta kontaktoj personalisht ata dhe mund të ketë ndodhur gjatë dy mandateve, sepse ky është mandati i dytë, 3 ose 4 herë kem pas nevojë normal gjithmonë për arsye profesionale ta kërkoj në direkt një drejt për drejt në telefonike, për ato tyre në dy raste ka qenë jashtë shtetit dhe në një rast kur ka qenë këtu ka mund të komunikoj dhe nuk ka pasur problem, mirë po vlen të theksohet se personat që i kanë në kabinet të angazhuar për media kanë qenë mjaft korrekt me media dhe këtë ja kemi thënë disa herë në mbledhje me gazetarët. Zoti Xhaferi, ka një qasje që edhe në këtë rast po e përsëris për tretën, për katërtën herë sot që e mban atë disiplinën ushtarake dhe qasjen ushtarake si në punë ashtu edhe me mediat, por ajo që ne nuk na ka ardhur mirë, mund të them se nuk e mund ta nxjerrim gjithmonë ato që ne kemi dashur si gazetar, ju e dini se si funksionojmë ne gjithmonë kërkojmë më shumë informacion më të mirën, ka ditë tjetër më i prerë në përgjigje, por jo i pakapshëm ose jo prezent për paramedia. E prisni që i tillë të jetë edhe për 100 ditë të ardhshme si udhëheqës, si kryeministër i krejt shtetit? Si kryeministër i një qeverie teknike do të ketë shumë përgjegjësi për të marrë me organizimet të zgjedhjeve, është një proces shumë i rëndësishëm, vijnë dy palë zgjedhje në të njëjtën kohë, domethënë janë zgjedhjet presidenciale dhe ato parlamentare dhe mendoj se do të ketë një angazhim të madh, por si do të jetë me mediat, ato do të presim që ta shohim. Ato që mund ta them unë, që nuk e di edhe sa ju pëlqen zgjedhjeve ose sa mund të jetë e përgjithshme, por që është realiteti, është se qeveria ka ekip të mjaftueshëm për komunikim me mediat, ka zyrë qendër të komunikim me mediat dhe besoj që në mos direkt si Xhaferi ato do të jenë të kapshëm, por sa ne si gazetarët mund ta marrim atë që duam ne, ato do të mbesim ta shohim sepse gjithmonë ne duam më shumë se nga ajo që duan edhe fakt që dëshirojnë na japin politikanët. Në fakt duhet kujtojmë pak në seancën kur Xhaferi është gjetur kryetari i kuvendit, nuk ka shkuar gjithçka qetë, por ka pasur tensione, dhune e skena të tilla. E presni që diçka e tillë të përsëritet sot apo është në një situatë politike krejt tjetër? Nuk ka ndonjë atmosferë tensionuese, të paktën edhe gjitha partitë politike, qoftë opozita maqedonase, por edhe të tjerat nuk kanë dhënë sinjale se të jetë tensionuese, thjesht opozita maqedonase ka thënë që nuk do të marr pjesë në votim ose nuk do ta mbështesë qeverinë edhe pse i ka